Në Kosovë, partitë politike në pushtet dhe ato në opozitë debatuan për herë të parë pas shumë muajsh përballjeje dhe protestash të opozitës kundër koalicionit qeverisës. Në një konferencë për rolin e marrëveshjes për stabilizim asociimin me EBN, të dyja palët u pajtuan për rrugën evropiane të Kosovës, por jo për mënyrën dhe qasjen e tyre përballë kësaj sfide. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Udhëheqës të institucioneve dhe të opozitës në Kosovë thanë sot se arma evropiane e vendit është rruga që duhet ndjekur dhe se asnjë forcë politike nuk e vënë në diskutim këtë integrim. Këto komento bën në një konferencë për rolin e marrëveshjes së stabilizim asociimit, e cila i mblodhi pas shumë muajt bashkë të dyja palët. Përfaqësuesi i posaçëm i Bashkimit Evropian, Samuel Zhbogar, tha se prania partive politike të të dyja anëve konfirmon orientimin pro-evropian të udhëheqësve të Kosovës. It confirms your commitment to Kosovo and its progress. Konfirmon përkushtimin tuaj për Kosovën dhe përparimin e saj për të cilën marrëveshja për stabilizim asociim mund të jetë një mjet i rëndësishëm. Përkushtimin tuaj për të armën evropiane të Kosovës, ne në Bashkimin Evropian e vlerësojmë këtë demonstrim publik të përkushtimit tuaj për agjendën evropiane të Kosovës, tha zoti Zhbogar. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa tha se marrëveshja e stabilizim asociimit është pjesë e rëndësishme e rrugës së Kosovës për Bashkimin Evropian dhe kërkon angazhimin e gjithë spektrit politik. Objekti dhe përcaktimi ynë është përcaktimi për Bashkët Pro-Evropian. Dhe unë mendoj se vetë fakti i themelimit të komisionit parlamentar të Përbashkët flet për vullnetin e gjithëve që ne jemi bashkë në këtë fushë dhe pashtu edhe prezenca jonë këtu flet për interesin tonë përbashkët. Kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje Bisar Emiri tha se qeveritjet deritashme të Kosovës se kanë shfrytzuar rrugën evropiane për të mbuluar dështimet e tyre. Qoftë në dështimet e ndryshme në zhvillimin ekonomik e social, qoftë në aferat e korrupsionit dhe miratimit të ligjeve të diskutueshme, të cilat vazhdimisht dhe pafundësisht e përjetësisht kanalën në Kuvendin e Republikës së Kosovës, duke u mbështjell me vellën e Bashkimit Evropian. Nën kryetari i Aleancës për Armërinë e Kosovës, Ardian Gjini, tha se institucionet e vendit po përballen me mosbesim të qytetarëve dhe se një gjë e tillë sjell probleme në rrugën drejt integrimeve evropiane. Kosova ka bërë gabime të mëdha në hapa në vitet e fundit. Kosova i ka përdorur instrumentet ligjore për të zgjidhur probleme afatshkurta dhe kjo është një ndër elementet që ka shkaktu këtë mosbesim të qytetarëve në institucione. Kryetari i Këshillit Kombëtar të Nismës për Kosovën, Jakup Krasniqi, tha se me gjithë sfidat për integrime evropiane, Kosova po përballet me mungesë të dialogut të brendshëm që është i dëmshëm për të armën e vendit. Ai tha se kjo situatë është pasojë bisedimeve me Serbinë. Bisedime politike është dështë të jetë kyçur e gjithë spektri, politik në Kosovë. Dhe në këto bisedime tashtu qytëra politike nuk është i kyçur gjithë spekti politik në Kosovë dhe si të tila këto bisedime përveç janë paleqme do t'jenë vështirë të realizueshme. Kryetari i Parlamentit të Kosovës Kadri Veseli tha se vendi ka nevojë për dialog të brendshëm dhe u bëri thirrje partive opozitare të kthehen në parlament. Jemi të përkushtuar në implementimin e çdo kriteri ose obligimi që Kuvendi i Republikës së Kosovës ka për marrëveshjen e stabilizim asociimit, por është jashtëzakonisht e rëndësishme përfshirja e opozitës në këtë proces, jo vetëm këtë proces, por në gjitha proceset dhe zhvillimet politike në Kosovë. Kosova po vazhdon të përballet me ndarjet më të mëdha politike që nga shpallja pavarësisë së Kosovës. Partitë opozitare kanë hequr dorë nga mandatet e tyre në legjislacionin e vendit pas më shumë se 6 muaj kundërshtimit të marrëveshjeve të arritura për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe me Serbinë dhe asaj të shënimit të kufirit me Malin e Zi. Opozita kërkon mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme si rrugdalje nga kriza, gjë që kundërshtohet nga partitë në pushtet, të cilët thonë se zgjidhja është dialogu i përbashkët në institucione. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.